edhe rubrikën Shëndetësia sot, e cila përgatitet nga gazetarja jon Sara Shehu, e ajo përmes kësaj rubrike, kësaj here, na sjell detaje dhe informacione mbi temën e trajtuar për çështjen e barnave pa recetë, të quajtura ndryshe si barna OTC, over the counter, të cilat janë të pranishme në çdo farmaci dhe përdoren çdo ditë nga mijëra qytetar, me një fjalë zëvendësimi i mjekut nga banaku i farmacisë. Kurse gazetarja Erdona Aliu në sjell kronikën e realizuar me Arben Nureddin Gashën, apo siç e njohin të gjithë me Klaudi, emri që rikthe në jetë motorët që shumë kohësh do t'i kishte quajtur të humbur. Shumë mirë, këto janë edhe titujt kryesor dhe materialet kryesore që unë edhe jeta do t'i shpalosim gjatë minutave të këtij edicioni, e siç e paralajmërova paraprakisht, tani është koha që të ndjekim rubrikën Shëndetësia sot, e përgatitur nga gazetarja jon Sara Shehu. Gjatë viteve të fundit, sipas Odës së farmacistëve të Kosovës, është rritur ndjeshëm vjedisimi i farmacistëve dhe qytetarëve për rëndësinë e respektimit të rregullave të shitjes së barrave me recetë. Kryetari i Odës, Kadri Bytyqi, ka deklaruar se rastet e shitjes së barnave pa recetë nuk janë më aq të përhapura sa më parë, fal ndërgjegjësimit profesional dhe bashkëpunimit më të ngushtë me institucionet shëndetësore. Po përveç kësaj çështje, padyshim se ndërlidhen njëra me tjetrën, ju se UD farmacistëve sa e keni ngritur vjedisimin e qytetarëve për të mos blerë barna pa recetë? Po shikoni, farmacistët në tërësi, po jo them me bindje të plot, shumica, nuk po flas për raste të cilat bëjnë përjashtim, po shumica prej tyre japin barna, pra ordinojnë barna në bazë të përshkrimit të recetës mjekut, përveç atyre që janë OTC, si që themi ne, të cilat mund të jipen pa recetë. Nuk do të thotë që nuk ka ndonjë devijim, po ky problem është pak më i komplikuar se sa këto, sepse nuk janë vetëm farmacistët, pra është mungesa një recete tipike zyrtare, pastaj përshkrimet do si do nga njëherë nga ona mjekëve, jo në për receta zyrtare, e të tjera pra bëjnë një konglomerat, po që faji më i vogël këtu është i farmacistit. Po përveç problemit me çmimet, a ka ndonjë problem tjetër që do doni ta tregoni atë ta shtjelloni? Po ka, shiqeni, farmacia është multidisciplinare, pra në radhë të parë është një shërbim ndaj qytetarëve, pjesë e zinxhirit shëndetësor dhe besoni çdo kush që mendon nga zyra se mund të udhëheqet farmacia, ajo është shumë gabim. Farmacinë udhëheqin ata të cilët punojnë çdo ditë në përbanatorët e tyre, kryesisht të cilët janë të punësuar në sektorin privat, por pa janë shkaluar edhe ata në sektorin publik. Të gjitha sfidat ne mund t'i kalojmë vetëm me një komunikim edhe me një transparencë të theksuar. Ne jemi të gatshëm, ministria shumë herë, apo gati çdo herë nuk ka qenë e gatshme. Kryesisht ministrin detyrë, ministri Vitia. Megjithatë, pavarësisht këtij progresi, Bytyqi shpreh shqetësim për një çështje tjetër që po ndikon drejt për drejt në punën e farmacistëve dhe qasjen e pacientëve në terapi, mungesa e barnave. Ai thekson se kjo mungesë nuk ka të bëjë me keqmenaxhem nga ana farmacive, por me një problem më të gjerë që lidhet me politikat e çmimeve të unifikuara që ka vendosur shteti. Mund të na tregoni se si është raporti juaj me Ministrinë e Shëndetësisë dhe si është çështja në këtë aspekt? Po faleminderit një herë për ftesën nga ju, dhe faleminderit shumë. Ne me Ministrinë e Shëndetësisë ka kohë që kërkojmë të jetë procesi shumë transparent, i cili fatkeqësisht nuk ka. Ka probleme me vendimet e shumta të paqëlluara, të cilat dita ditës janë duke zvogëluar sasinë e barnave në tregun tonë, po jo vetëm në tregun privat, por edhe në atë publik ku vetë ata furnizohen kanë mungesa. Ca ditë më parë shumë kolegë tonë na kanë kontaktuar dhe na kanë njoftuar se ka mungesë të glukozës si perfuzion apo infuzione që shinjojnë popull, por edhe mungesa tjera të cilat dita ditës po rriten dhe këto veprime siç po mendoj unë me vendime amatoreske janë duke sjell situatën e përgjithshme të shëndetit publik në një mungesë të theksuar të barnave. Pra kjo është një problem që po i shoqëron këto muajt e fundit barnatorët private dhe publike? Po, sepse ministria si duket e kam thonë edhe tek ju, por edhe në emisione të tjera ta ndojmë si subjekt, por objektivisht po mendoj ministri në detyrë
ka morë shumë vendime të gabuara në lidhje me vendosjen e çmimeve për unifikim të bornave, apo për përcaktimin e çmimeve të tyre, dhe si rrjedhoi ka sjell në këtë situatë të mungesës së bornave. Pra, kjo është pasojë apo rrjedhoi e këtyre vendimeve të gabuara, por jo për të gjithë, sepse ka raste kur kompani të caktuara, siç e kemi thënë, apo kjo tendencë e krijimit të disa monopoleve e rrjedhimisht në të ardhmen edhe të disa oligarkëve është e rrezikshme dhe është e paqëndrueshme për situatën e krijuar, pra krijon një precedent jo fort të mirë për shëndetin publik. Po ju si OD farmacist keni kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë ta kemë për të rishqyrtuar këtë çështje? Po vazhdimisht kemi qenë, jemi dhe do të mbetemi në favor të punës, në favor të mbrojtjes së interesit të komunitetit tonë, pra farmacistëve në përbanatore, por edhe në favor të dhënies së shërbimeve për qytetarët tonë, gjë të cilën edhe kemi obligim. Më lejoni këtu ta theksoj se kolegët tonë, të cilat punojnë në përbanatoret e tyre apo punojnë tjetërkohë si farmacist, pra janë shumica prej tyre janë edhe nëna dhe gratë, të cilat i kushtojnë shumë më shumë kohë, edhe hapësirë edhe rëndësi shërbimit ndaj qytetarëve se sa familjeve të veta. Dhe mungesa këtyre bornave rrjedhimisht po ju kushton atyre me pamundësi të dhënies së këtyre shërbimeve. Kujtojmë se OD farmacistëve të Kosovës vazhdon të luajë rol të rëndësishëm profesional dhe tek në mbrojtjen e shëndetit publik.